Dhe pikërisht kjo do të jetë edhe tema e diskutimit për sot në Balkan Update. Do të flasim me Ehat Miftaraj nga Instituti i Kosovës për Drejtësi. Ehat, përshëndetje. Përshëndetje Linda, për ju dhe shikuar të tuaj. Faleminderit shumë që jemi ne në Balkan Update, fillojmë të diskutojmë këtë që ishte në fakt edhe zhvillimi më i fundit sot. Si e gjykoni refuzimin e kryeministrit Kurti për të pasur një takim kokë më kokë me kryeministrin e Shqipërisë? Patjetër, kryeministri Kurti jo vetëm në raport me kryeministrin Rama, por edhe me liderët tjerë të rajonit, po edhe të Bashkimit Evropian, Shtetet Bashkuara të Amerikës, po sillet sikur është qendra e universit dhe vetëm kryeministri Kurti po të drejtë me të atë që mendon të çka e thotë dhe të tjerët në një mënyrë janë një dëm kolateral të pak rëndësi të thotë qëndrimet apo atë çka mendojnë. Kryeministri Kurti fatkeqësisht po vepron edhe në kundërshtim me vetë programin e partisë të tij, të cilën e përvajson lëvizjen këtë vendosje, e cila parti të pokë nga përmimi i saj, po dhe para përmimi të saj, që në ka usë kësure ka pasur të temi bashkimin me Shqiprin, të frasën dhe bashkimin me Shqiprin, e të tënë dhe bashkimin e ideve, bashkimin e forcave për të rritur të temi dikimin e shqiptarëve në Balkan. Është të resa, në praktik, fatkesisht një jeti po e bënë të punëtën. Është e vërtet që kryeministri Rama për arsye se veta e ka anulluar lidhjen e dy qeverive që ishte paraportë mbahet në qytetin e Gjakovës në Kosovë, por kjo nuk do të thotë që kryeministri Kurti tani në një politikë penaçore ka anulluar një takim, por do të thotë që lidhet me një me vizita të kryeministrit Rama në vendet e rajonit. Për të rrisa, kryeministri Kurti dhe Kosovët të duhet të jepnin bështetën e parezerë kryeministrit Kurti për këto vizita, si dhe në takim me kryeministrin Kurti të shpjegon të vizionin e tij, mesazhet që kryeministri Kurti mund të shpëndante apo të shpëndante me takime që kryeministri Rama të tiket, në një të të tjeshtë me një konferencë në media, thotë se nuk të atakoj, dhe se kjo mund të ndurë vetëm pas të ndjetët përbashkët të dy qeverive. Pa dyshim që kjo është e dëmshme për raportet Kosovë-Shqipëri, po është më e dëmshme për pozitën e të cilën sot qendet Republika e Kosovës, ku jemi pjesë apo subjekt i sankcioneve, apo nëse e morëm gjumë të butë, i shpa qefë qeveria, masave të imponuara nga ona e Bashkimit Evropian, por dhe nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Kështu që në një situatë ku kemi një tensionim në veriun e Kosovës, ku dje këshim zotin Dajçak në Prishtinë, sot në Beograd, ku nuk të dihet nëse të ketë shtenjënim dhe nëse të ketë të efektim nga ona e Prishtinës, të krasë nga ona për një kute, po nga ona e Beogradit, të të po të temi, po levizim një rotullim të cilët nuk të ishijet fundit se të të cilë dhe qëka të mirë për të vizitën e Kosovës. E kuptoj, e kuptoj. Në fakt, ka informacione që me gjitha të në gjatë vizitës, zoti Rama atje do të takohet me presidentin Osmani dhe besoj dhe me zyrtarë të tjerë dhe me përfaqësues të tjerë të lartë politikë në Kosovë. Keni ju në një informacion më shumë për këtë? Të në drejtën do të të jo, është temi mirë që të një të rëndë të takohet me presidentin Osmani. Presidenti e Republikës Bosnjës së Kosovës është punë e rëndësishme në politikën e jashtme të Kosovës. Presidenti është nuk e vizituar në Kosovë për një rol shumë të butë në raport me masat, sankcionet që janë vënë Kosovës nga Bashkimi Evropian, ka qenë Bashkuat Amerikës duke kërkuar një rol se në përgjithësi saj më e fuqishme për të dalur nga kjo krizë në të cilën sot gjendemi. Takimi i kryeministrit Rama me presidentin Osmani mbas se mund të ndikojë që Kosova të marrë një qasë tjetër dhe presidentja të temi ta uhtoj këtë talë në shumë të sa që është të ke bërë aktualisht. Është gjithmonë lajmë mirë kur Republika e Shqipërisë, këtë rasë ministri Rama, ministrat e Shqipërisë Rama, kanë takime me kolegët e tyre në Kosovë, e vetë një mënyrë për të përqizuar interesat e përbashkëta Kosovë-Shqipëria në përmes këtë takimeve, koordinimi e tët i politikave që kanë të bëjnë me kryzimin e rolit të shqiptarëve në rajon, për dhe sa mungesa takimit me Kurtin, sigurisht që të ketë
rol negativ dhe kjo një familje të përqe mesaj edhe të lideret e rajonit gjithën me rolin që më të këtë Shqipia për të promovuar në prezat të Kosovës në rajon. E qartë, e qartë. E hatë, edhe një pyetje që ka të bëjë në fakt me qëndrimin në përgjithësi të klasës politike atje ndaj kësaj krize, sepse tashmë është krizë, nuk mund të mohoj më askush. Qëndrimi i opozitës, shohim që ka disa lëvizje qoftë nga Lidhja Demokratike, qoftë nga Partia Demokratike, por nuk shohim do një homogenizim finale, temi, të opozitës politike në Kosovë, për të pasur një qëndrim të unifikuar në lidhje me këtë që ndodhë. Është e vërtetë që fatkesisht partitë politike opozitore, me thekë dhe janë të i partitë më të mëdha, Partia Demokratike dhe Lidhja Demokratike e Kosovës, që të temi kanë qenë një gjumë gjimëror, lidhë me situatën e për të cilën është të kaluar të Republika e Kosovës. Po qasëm dhe thëtë një situatë pa zakonët, një situatë jashtë zakonët që me ku prejshë të partë, me jemi subjekt i sankurën nga Bashkimi Europian, po dhe i ngrides të temi të raporteve të nivellit të lartë me Kosovës dhe Shtetit dhe Bashkuat Amerikës. Mos harrojmë shëbat para tikat e javëve se deklaruan se i kanë anulluar gjitha takimet e nivellit të lartë të ekzekutivit Kosovës në shëbat, që të përfshirë dhe vizitat të praktishin para partë të provajsus të ekzekutivit Kosovës në Amerikë. Kur Partia Demokratike dhe Lidhja Demokratike e Kosovës, këtë duhe që të këshin rralë shumë më praktiv, në këtë rast jo të theme që të jenë kunder devizit dhe dëndohet se partijës në pushtet, por në shumë në mbrojtje të vlerave liberale demokratike si përfaqësën kushtetuta e Republikës Kosovës. Në nuk duhet haruar faktin e rullin që ka pasur tëtë Partia Demokratike e Kosovës, të Lidhja Demokratike e Kosovës, që nga viti 1990, dhe dëkë e pas vitit 99 dhe po dëkë në shtëndërtimin e Kosovës, në përtimin, krijimin aleantave me Shëba, me Bashkimin Evropian, për të formuar shtetin e Kosovës, për të ndërtuar dhe për të marur në binishin njolje. Dhe vlerat të cilat ne kemi marë, raport me partnerët në rëkomtar, të vlerat duhet të mbrojnë të traskivëtëm ka partia në pushtetën ka opozita, po dhe nga shësia civile dhe qështë ata intelektual të cilës një fanyre i besojnë këtë vlerave atë që ka përfaqësën Republika e Kosovës. Më në fund, si për dëkërë, si për dëkërë kove, punën kanë filluar të zgjohen ka kujgjumë dëmëror, shumë reagime konkrete, dhe në reagimet më të fuqishme që morë dhe të dështë asë një masë të fundit pash i shtirër dhe masë të tjera ishte të rheqja për dëkërë në të finës të tjemi, Kuvendit Kosovës të kërës është i paralizuar. Për të si funksionën Kuvendit Kosovës, se se e saktuat agenda Kuvendit Kosovës në kërësi, me mungesën e pismarës të PDK-së të PDK-së, kërësia më nuk mund të marrë vendime, nuk mund të saktuat agenda, nuk mund të miratuar në ligje, politika, marveshën në rëmëtare në Kuvendit Kosovës. Për se sa të të zgjas kjo, me dhe të shiet, por nëse kjo të të zgjas dhe të kemi një vendim të me vërinë në Kosovës, të i sa të kemi një sekcion të statës me partnerë ndërkombëtar, mund temi që Kosova tani më ka hyjë se temi një statë, jashtë zakonë që në ku kemi një qeveri, kemi një kuvend të funksionalit, që nuk mund të ushtre kompetensat kushtetuese dhe ligjore që i ka. E kuptoj, e kuptoj. E hatë miftaraj, falemderit shumë që ishe me ne sot në Balkan Update. Falemderit shumë. Falemderit.